Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takohemi në emisionin Frontal. Këtë hëm po e nisim së bashku ku si zakonisht gjatë emisionit Frontal mund të ndiqni edhe bisedat në studio, ku sot i ftuar ish ambasador me të cilin do të flasim në lidhje me masat e Bashkimit Evropian dhe raportin e Josep Borrell, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për politikë dhe siguri, ku siç është bërë ditur prej kohësh, ai është duke përgatitur një raport në të cilin do të vendoset se a do të largohen masat e BE-s ndaj Kosovës, të cilat janë të vendosura tash e një vet apo jo. Ndërkaq, një lidhje direkte do ta realizojmë me një zyrtar nga komuna e Pejës, përkatësisht me Faik Zekaj, zëdhënës në këtë komunë. Ky institucion lokal po përballet me telashe teknike për shkak që faqja e komunës së Pejës është hakuar edhe një herë tjetër. Në vend të njoftimeve të komunës, aty po shfaqen përmbajtje të filmave të ndryshëm. Do të cilën dhe shumë informacione të tjera, por para së gjithasht titujt kryesor. Masat e Bashkimit Evropian vazhdojnë të jenë në fuqi, zëdhënësi BE-s thotë se nuk duhet të spekulohet rreth raportit e dorëzimit të tij. Në përvjetorin e lindjes së profesorit Ukshin Hoti, kurti viziton muzeun në Krushë të Madhe, thotë se Beogradi ka arkivat e zhdukjes së tij. Pas reagimeve të ndërkombëtarëve rreth shpronësimeve në veri, reagon ministri Gjelal Sveçla, thotë se janë brenga jo kritika. Tre të lënduar nga një aksident në bajnë të Malishevës dërgojnë për trajtim mjekësor, vetëm dje nga aksidentën në trafiku lënduan 17 persona. Sot në Kosovë shënuar përvjetori i lindjes së profesorit Ukshin Hoti. Me këtë rast, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vizituar muzeun në Krushë të Madhe. Nga atje është deklaruar rreth zhdukjes së profesorit Ukshin Hoti, duke thënë se Beogradi ka arkivat rreth detajeve të këtij rasti, i cili edhe sot vazhdon të jetë i mishershëm. Për herë të fundit e takoi kur ishte 15 vjeç. Qatëherë, Eliot Hoti ende nuk ka asnjë informacion lidhur me gjagjajin e ti Ukshin Hoti. Si burgosur politik, në ditën kur duhej të lirohej, ajo mërë peng nga rojet e burgut dhe nuk u pa më. Hera fundi që kemi që kom taku Agjen Ukshin, ka qenë në burgun e Dubravës dhe fjallë të fundit e trit që në ke bërë burë. Fjallë të fundi, pastaj mos e kanë leju, më nuk më kanë leju, policia mu me marë pjesë në vizitja për shak të arritë se mosh madhore. Edhe në 81 vjetorin e ditëlindjes së ti, ai është ende në pritje të një përgjigjeje se që ka ndodhi. Serbia, nuk jep informacione për Ukshin Hotin, për shak se e ka frikë edhe statusit të pasgjirën të ti. Dhe më thënë e ka pas frikë për zgjalli, e ka frikë dhe ka frikë që më zbulu fatit ti se shka ka ndodhë. Prandaj e kemi shumë të vështirë e kemi me marë informacione për to, edhepse Andini është kryetari i Komisionit për personat të pagjetur, por realisht jemi të hasë një rezistencë të madhë të Serbisë për me dhënë informacione për me dhënë shojtonë konkretisht për Ukshinin. Në ndërim dhe kujtim të veprës së tij, këtë të hënë kryeministri i Kosovës vizitoi shtëpinë muzeun në Krushë të Madhe. Për ribotimin e veprës së plot të Ukshin Hotit, qeveria tashmë ka krijuar edhe një komision. E këtu ai shkroi edhe në librin e kujtimeve të shtëpisë muze. E vërteta për profesor Ukshin Hotin me siguri ndodhet në arkivat e Beogradit. Për shkak se është pak e besueshme që zhdukja e tij ka qenë rastishme. Ai nuk është zhdukur në burg, ai është zhdukur pas lirimit nga burgu dhe atë më një herë në maj të vitit 1999. Më pas këta vizituan edhe muzeun e masakrës së Krushës së Madhe, në të cilën dëgjuan edhe rëfimet e vetë qytetarëve për atë periudhë. E një nga liderët e shtetit, përkatësisht presidenti e Kosovës Vjosa Osmani, ndodhët në Zvicër, atje ku po merë pjesë në samitin dy ditor, ku është duke u diskutuar rreth Ukrajinës. Në kuadër të këti samiti, shefja e shtetit është takuar me presidentin e Kenjas, William Ruto. Si pas njoftimit të presidencës, ky është takimi i tretë me styre në një periudhë një vjeqare. Në takimin ton të tretë, brenda një periudhë një vjeqare me presidentin e Kenjas, William Ruto, diskutuam sërish për avancimin e raport
raporteve në mes të Republikës së Kosovës dhe Kenjas, cituohet Osmani në njoftimin e presidencës. Ndërkohë, pas ditën e së hënës, Osmani ka takuar edhe presidentin e Parlamentit Evropian Roberta Metsola. Përmes një postimi në rrjetet sociale, presidentja theksoi mbështetjen e Metsolës për Kosovën. Pastaj Osmani njoftoi edhe për një takim tjetër me ministrin australian Bill Shorten, i cili po ashtu shprehu mbështetje të palëkundur për Kosovën. E një zyrtar tjetër i Bashkimit Evropian, përkaqësisht Peter Sano, është deklaruar rreth masave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Ai ka thënë se ato akoma janë në fuqi, gjërsa ka thënë se raporti Josep Borrell, përkaqësisht përfaqësuesit për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian, është çështje ndërinstitucionale se kur do të dorëzohet pranë shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Kujtom se ditë më parë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi është deklaruar se ka informacione se rekomandimi i këtij raporti është të largohen masat e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Raporti është dashur të dorëzohet par dje, po kanë një pjesë e komisionit apo figurat e caktuar brenda komisionit kanë kërkuar edhe pak shtyrje, dhe unë besoj që njëti do të dërguhet për aprovim në këshill gjatë javës së ardhshme. Përmbajtja e raportit me sa dini është pozitive dhe do të rekomandohet heqja e masave. Teksa raportonte para deputetëve i dha përgjigje pyetjes më të shpesht gjatë këtij viti. Mirë po raporti i kryediplomatit evropian Josep Borrell për masat ndaj Kosovës ende nuk i është dërguar vendeve anëtare për shqyrtim. Kështu bëri të ditur zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano gjatë një konference për media të hënën. Kjo është një çështje institucionale mes përfaqësuesit të lartë dhe vendeve anëtare. Vendet anëtare janë ato që kanë kërkuar një raport dhe natyrisht është përfaqësuesi i lartë ai që do ta dërgojë raportin tek vendet anëtare. Ato do të jenë të para që do të dinë se kur do të ndodhë dhe çfarë përmban raporti. Dhe kjo ende nuk ka ndodhur. Madje Stano i vlerësoi se të panevojshme deklarimet e zëvendës kryeministrit të Kosovës, që ky i cilëson vetëm si spekulime. Nuk na duhet dikush nga jashtë që të spekuloj për përmbajtjen dhe oraret. Do të bëhet në kohë të përshtatshme për përfaqësuesin e lartë dhe vendet anëtare, që do të jenë të para që do ta shohin dhe diskutojnë përmbajtjen, para se ta marrin vendimin e nevojshëm. Dhe kur kjo do të ndodhë, atëherë do t'i kumtojmë rezultatet. Nuk ka hapësirë dhe arsye për spekulime politike nga aktar të ndryshëm. Kosovës ishin vendosur para një viti si përgjigje ndaj përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri të Kosovës, kur kryetaret shqiptare të dalin nga zgjedhjet që bojkotuan nga serbët shkuan në ndërtesa të komunave. E për një çështje tjetër e cila vazhdon të diskutohet në kuadër të dialogut përkatësisht themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, është deklaruar ministri për komunitete dhe kthem Nenad Rašić. Ai në një intervistë shprehu i gatshëm të përfshihet në hartimin e draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Ministri Rašić ka theksuar se kurdo që qeveria do të nisë hartimin e një drafti për asociacionin në bashkëpunim me serbët lokal në Kosovë, do të jap kontributin e tij. Ai ka deklaruar se institucionet në Kosovë nuk duhet të kenë frikë për një bosnjëzim të Kosovës pas themelimit të asociacionit, pasi sipas tij gjykata kushtetuese mund ta pastrojë atë nga elementet jo kushtetuese. Konsideroi se asociacioni, pasi që është një marrëveshje ose obligim që është marrë me vite, rikujtoi se marrëveshjet ndërkombëtare kanë një fuqi më të lartë se ligjet lokale dhe normale, se obligimet duhet të respektohen. Unë inkurajoj jo vetëm kryeministrin, por edhe nivelin teknik, se sa i përket formimit të asociacionit, nuk do të ketë shkelje të kushtetutës apo ligjeve, ka shtuar Rašić. Krahas reagimeve të ndërkombëtarve sa i përket shpronësimeve në veri të vendit, është deklaruar edhe ministri i punëve të brendshme Xhelal Sfexhla. Ai ka thënë se reagimet e ndërkombëtarve nuk janë kritika, vetëm se janë brenga të cilat ata i kanë shfaqur. Sfexhla është deklaruar duke përgëzuar edhe organet e rendit për mbajtjen e qetësisë në veri të vendit. Që 28 ditë i ka plej pluhuri. Të gjashtë filialet e bankës kursimore të postës së Serbisë u mbyllën nga policia e Kosovës me 20 maj të këtij viti. E ky veprim i organeve të rendit nuk u mirëprit nga Departamenti Amerikan i Shtetit, që e cilësoi si përshkallëzim të tensioneve, por për ministrin e brendshëm kjo është vetëm breng e ndërkombëtarëve.
nuk ka kritika, ka brenga, të cilat ata ko pasko i shfaqin. Ne bashkëpunojmë ngusht me të gjithë, i kuptojmë brengat e tyre, por pashtu qeveria e Republikës Kosove ka obligim qoftë ndaj gjeneratave tanishme, por edhe brezave tashme që njëre për gjithmonë situatën atje ta stabilizoj në të mirë të rendit dhe ligjit. I pari MBB-s lavdëroi organet e rendit për menaxhimin e situatës në 4 komunat veriore. Me përvojën e fituar, me kapacitetet angazhuara, mbi të gjitha me vullnetin e pashoqë të secilit pjesëtar të policisë Kosovës, cila do sfidë e ardhshme do të menaxhohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Policia atje është për të siguruar rend dhe ligj dhe për t'ju shërbyer gjithë qytetarët. Në këtë aksion të policisë së Kosovës ishin konfiskuar rreth 1.6 milion euro, mbi 74 milion dinar, 19.000 franga e 13.000 dollar amerikan si prova materiale. Ndërkaq, rekomandimet për ligjvënësit nuk mungojnë edhe nga brenda shtetit. Institucioni Avokatit të Popullit është duke përgatitur në vazhdimësi raporte të cilat vënë në pa çështje që kanë të bëjnë me të drejtat e njerëzit. Megjithatë, nga ky institucion kanë shprehur shqetësimin e tyre që ligjvënësit lëre se nuk po i shqyrtojnë këto raporte, mirëpo edhe janë duke i nënvlerësuar vërtetësinë e tyre. Vazhdimisht përgatisin raporte ku përfshihen gjetje të ndryshme të funksionit të institucioneve. E në raportet të institucionit të avokatit të popullit për vitin 2022, deputetët votuan kundër. Pak nëci për këtë veprim të ligjvënësve pati zëvendës avokati popullit Niman Hajdari. Nuk mund të ndryhyjmë në vullnetin e lirë të deputetëve për të votuar pro ose kundër. Si pas ekspertizës së Komisionit Europian kundër intolerancës dhe racizmit, për organet e barazisë, sepse avokati i popullit njëkohësisht është organi i barazisë, preferohet apo rekomandohet që raporti të mos votohet, por të pranohet si i tillë. Hajdari tregoi që raporti për vitin 2022 u dorëzua brenda afateve. Për raportin e vitit 2022 që u shqyrtua në kuvend, të cilin ne e kemi dorëzuar brenda afatit ligjor, mirë po me kuvendit vetëm tani e ka shqyrtuar dhe ka votuar për këtë raport, që është një vonesë prej dy vitesh në fakt. Të njëjta qëndrime, avokati popullit i pati edhe në seancën në 23 majit, kur u votua, deputetët reaguan pro dhe kundër raportit. E një raport tjetër që ka dalë nga zyra kombëtare për auditim tregon se në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë janë të angazhuar ndër vite, përkatësisht që nga viti 2016, 10 serb. Mirpo, ata që nga ky vit nuk kanë dalë asnjëherë në punë. E personat të cilët dikur drejtonin këtë institucion kanë kritika për ministren. Brenda kësaj ministrie janë të punësuar 25 zyrtarë të komunitetit serb, por përveç se figurojnë si të angazhuar në këtë institucion, ata nuk kanë dalë asnjëherë në punë që nga viti 2016. Kjo është vërejtur edhe nga zyra kombëtare e auditimit në raportin e punës për vitin 2023. Aty theksohet se Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka shpenzuar hiç më pak se mbi 133.000 euro vetëm gjatë vitit 2023. Me vendimin e datës 25/2015, Ministria ishte obliguar të sistemoj 25 punonjës të komunitetit serbë me qëllim të integrimit të tyre në sistemin e Republikës së Kosovës. Këta punonjës nuk ishin punuar asnjëherë për MTI, që nga vitit 2016, ku edhe janë nshkruar aktemrimet të tyre. Rrjedhimisht, sipas konfirmimeve nga zyrtarët relevant, për të njëjtit nuk kishte dëshmi të vjoshmërisë në punë. Shpenzimet për vitin 2023 për këtë kategori janë 133.636 euro. Sipas ZKA-s, Ministria nuk i ka marrë për bazë këto parregullsi, edhe pse ndër vite janë raportuar nga ky institucion. Në raport theksohet se kjo është bërë për shkak se Ministria që udhëhiqet nga Rozeta Hajdari nuk ka marrë masa konkrete në sistemimin, angazhimin dhe monitorimin e kësaj kategorie të të punësuarve. Se kjo formë e pagesave është kundër ligjore, e thot edhe ish ministri i këtij dikasteri. Edhe pagesa atyre që bëhet sot, ndaj të gjitha atyre individve që nuk shkojnë punë, është jo ligjore. Çdo ditë që paguhen personat që nuk shkojnë në punë, realisht institucionet dhe vartësit, do të them vartësit e atyre institucioneve,
shkaktojnë shkelje penale. Si pas ish ministri, shkelja e ligjit nuk mund të kurzohet me veprime politike. Nuk është drejt që për mes shkeljes e ligjit dhe në thonë të realizohen marveshje politike. Nuk është drejt që institucionet tona mbajnë njerëz në rroga që nuk shkojnë punë vetëm e vetëm për të mri qëllime politike. Pra, ligji nuk njef politik, ligji nuk njef kompromis. Ligji është i qartë dhe i duhet të zbatohet. Në ligjin për zyrtarët publik, theksohet se të gjithë të punësuarit në cilësinë e zyrtarit në institucionet publike janë të obliguar që gjatë orarit të punës të jenë në përvendet e tyre. Në vitin 2015, qeveria e Kosovës dhe ajo e Serbisë kishin arritur marrëveshje që të gjitha institucionet publike të rezervojnë një kohë për punësimin dhe sistemimin e një numri të caktuar të punonjësve të komunitetit serb. Në raportin e ZKA-s, theksohet se shumica këtyre punonjësve nuk ishin punuar asnjëherë për ministritë përkatëse, edhe pse pagat për ta ishin ndarë normalisht sikur për punëtorët e tjerë. Ndërsa deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Partisë Demokratike të Kosovës janë në një linjë sa i përket një çështje. Ata po thonë se Ministria e Shëndetësisë po i mundson keq përdorimet me çmimet e banave. Rritje që la është propozuar, është bërë për interesat kompanive të caktuara farmaceutike dhe grupeve të caktuara të interesit të ndërlidhura drejt për drejt me një arë caktuar mbrenda Ministrisë të Shëndetësisë e të cilat e kanë marë miratimin me nënshkrim nga Ministri Vitia. Çmimet e banave po shtrejtohen në me këtë po varfërohen qytetarët e Republikës Kosovës. Hartimi i kësaj liste ka shpërfaq interesat ngushta edhe të cilat unë i quaj me afer korruptive të njerëzve individ caktum, por të përkrahur nga qeveria dhe si duket nga interesat e njerëzve dashakes të Ministrisë së Shëndetësisë. Anulimi i saj ka ardhur pas reagimit kur janë pa keqpërdorime dhe rritje të lartë të pragut të çmimeve, jo në vendosin një kriteri i cili është i favorshëm për qytetarin e varfër dhe për pacientin, por më shumë duket që ka qenë interes të shfrytëzohet si grabitje dhe investim në njerëz të caktuar dhe në interesat të caktuara. Ndrojmë tim të informacionit dhe tani flasim për sigurinë në vend. 3 persona janë lënduar si pasojë një aksidenti në komunikacion në bajnë të Malisheve sot. Rastin e ka konfirmuar policia e Kosovës, ku mes të tjerash ka bërë të ditur që ka pasur edhe dëme materiale, ndërkohë të lënduarit kanë marrë trajtim mjekësor. Aksidente trafiku pati edhe një ditë më parë, një përfundoi me fatalitet e 17 persona u lënduan brenda 24 orëve. Një poç elektrik shpërtheu mbrëm në banjon e komunës së Leposaviçit. Media serbe në veri të vendit raportuan për shpërthimin e një zjarri në komunën veriore. Por zëvendës drejtori policisë së Kosovës për rajonin e Veriut i tha gazetës Ekspres se incidenti ishte me gjas aksidental dhe se nuk është shkaktuar ndonjë dëm, pasi policia dhe zjarfiksit dolën shkuan shpejt në vendin e ngjarjes. E institucionet e sigurisë tregojnë për një fenomen rritje. Përkatësisht bëhet fjalë për një lagje në fush Kosovë, atje ku të rinjt janë duke e konsumuar me të madhe lëndë narkotike. Madje për televizionin të shtatë, njëri nga të rinjt ka treguar që është vetë përdorues i drogës. Janë ndër lagjet më të varfura në fush Kosovë. Pos varfërisë, banorët e lagje 028 dhe 029 përballen edhe me një problem tjetër. Konsumimi i substancave narkotike është një nga shqetësimet kryesore me të cilin së fundmi, po ballafaqohen edhe komuniteti Ram Ashkali e Egjiptas. Banorët treguan se një qytetar i kësaj lagje ka vdekur si pasojë e mbi dozës së konsumimit të drogës.
morin ikësia, morin tanët, a vidin që edhe po desin të rio i mutë, për që ata sënë po plasë, a vidin pizemrës, që të rënin e kom po averë edhe zute edhe në qysh. Por indjeri nuk është i vetmi që po konsumon lëndë narkotike në fushë Kosovë. Madje një përdorues të regoj se këtë e bëm për disa arsye. Po, konsumu si i borit jam. Pse unë e pi për vete, përdori, pse mu më cecana vidin. Mos më dëmtu me nejsen tjetër, që më posë shtoj marionit, posë tjetër më potë lidhe, këm pi drogë më pëmode, e këm lënë me më në talaj që e ka vendosë talaje, e këm lënë krejtë, në ka pëllë qipar, jë më shku të cëgullogi, tha po, tha pi e marionit, tha ki për vete, që shë ki se logike, në bëdem, këm poj, këm thëm pa gjëm jekja dhe pa gjëm si qëkja duja ti, këm thëm, kur pepi qëta jam gjecushe, ja futin gjëm. Por dalim nga ta, një 16 vjeçar, tregoi se pavarësisht që moshatarët e tij e bëjnë një gjë të tillë, ai ka vendosur që të mos konsumoj. Jo, unë për veti s'kisha konsumu kur, se s'është e mirë ja ta dëmtoj shëndetin, edhe ta prish komplet jetën, komplet planin e jetës që e ki ta prish. E se përdoruesit e drogës janë shtuar edhe nga radhët e komuniteteve kanë treguar nga qendra për parandalimin e abuzimit të drogave dhe alkoolit nga labirint. Menaj që komunitetet Rama Shkali Egyptian, në bazë të informatav të una dhe në bazë të konsultave me ta, del se shumica për tynë nuk e kanë ditë se që janë të përdor. Nga kjo qendër treguan se substancat që po përdorin më së shumë të janë marijuana, kokaina dhe heroina. Nga komuna e Fushë Kosovës, kalojmë në komunën e Pejës, atje ku për herë të dytë ka ndodhur një incident. Në faqen e këtij institucioni lokal është hakuar, ku po postuam filma të ndryshëm. E në lidhje me këtë incident, ne tani do të realizojmë një lidhje direkte me zëdhënësin në komunën e Pejës, Faik Zekaj. Përshëndetje, zotri Zekaj, fillimisht ju falenderoj për kohën, a mund të na tregoni se a keni arritur që ta riktheni faqen e komunës së Pejës? Përshëndetje edhe për juve. Jo, ende nuk është kthy faqja e komunës, si që keni po aty prap ka filma të ushfaq. Tash për momentin është u marrë policia edhe nuk i dim për procedurat ku kanë shku deri më tash. A mund të na tregoni më shumë detaje se çka është përmbajtja e cila po publikohet në këtë faqe? Po, aty ka vetëm filma të ndryshëm. Që për shfaqen, a kemi mendu me, për ne e kemi parasit një herën e OSHI, policitë Kosovës, kështu që tash është u marë policia e Kosovës me këtë rast, dhe filma si shien janë të u shfaq filma, sekuencat e filma u të ndryshë. E përmendët që ky rast nuk ka po ndodhë për herë të parë, pasi që edhe para disa javësh nëse nuk ka bëj, njësoj ka ndodhur. A mund të na tregoni se a keni pasur qasje në faqen e komunës, a ka pasur mesazhe përveç këtyre filmave të cilët po poston, a ka pasur edhe mesazhe të cilat janë dërguar nga faqja e komunës? Në fakt nuk është për herë dytë, është për herë të parë, po ne peja saj kohë ende nuk e kemi kthy. Para disa javë, faktikisht tash mbon një muaj më shumë. Zot prej, atëherë nuk është kthyer faqja. Jo, nuk është kthyer, është kthyer faqja. Është njëjtë ashtu si ka qenë, nuk kemi informacione që po ka lajme të ndryshme ose ndaj postim diçka ose ndaj mesazh privat për faqes të komunës, vetëm këto postime që po janë publike. Tha që rasti është lajmërua në policinë e Kosovës, a mund të nga tregoni me qenë se tregua që faktikisht nuk është kyrë asë një erfaqja që një muaj. A mund të nga tregoni, a ka ndo një të dyshuar, apo a ju ka dhënë policia ndo një informatë sa i përket këti rasti? Deri me tash nuk kemi informata, në fakta kemi pas takime dhe konsultime vetëm ditën e dy ditë e para, kur kanë orë policia në komune, kanë hyrë prej faqe, sepse ajo ka qene para pome që vetëm prej aty të me u hopë, e kanë hopë në kompjotere dhe nuk kemi informacione tjera, kanë të regu që kur të ka nëj informat, nëj ljajmë, ose nësë aty një duhet diska në kontaktujmë, për dherim e tash nuk kemi kontaktu, janë në procedura të mundu me këthy faqen, ose në pjesën tjetër, na kemi kërku me këthy nëse është mundësia, për nëse është mundësia me mbyllë krejtë e hapim faqen tjetër edhe nuk... A mund nga tregoni për dëmin që po ju shkaktot juve si komunë për shkakt të këti hakime? Në fakt nga kemi hapë edhe faqen tjetër, që i kemi informu njerës e interesit qytetarët edhe
mediat. Dhe faqja nuk është thyrë, na vazhdojmë me postu prej dhe faqes, sepse ajo është zyrtare, kështu po në rrjetet sociale ne dimë që merren informatat më shpejt. Ne jemi të vazhdu punën njëjtë me një faqe tjetër që e kemi hapë, shpërndaj lajmet edhe informatat aty, edhe me grupet e interesit që kanë interes me shiquës, se na që kemi interes me dërgu informatat përmes Facebookut, i dërgojmë prej Facebookut tri që e kemi hapë dhe jemi të funksionu deri në kthimin e këtij Facebook ose nëse ma e keqja nuk kthehet me vazhdu me këta që e kemi hapë tri. A ka pasur ankesa nga qytetarët me qenë se jeni detyruar të hapni një faqe të ri, a ka munges informacioni si pasoje e këti incidenti, le ta quajmë? Po e sigur që mundet më pas në munges të informata, jo dhe apor ka qenë pak ma problem, për ne kemi informu ato që kanë marë informata të dhe prej rrjetet sociale, sidomos prej Facebookut, se Instagrami nuk është i akum, Instagrami vazhdo me se njëjti, që ata që kanë marrë informata prej Facebookut, ne kemi informuar dhe kemi të rrushet, për momentin vazhdojnë këtë tjetër me se në Facebook edhe informata zyrtare për 25, deri në një njoftim tjetër nëse këthejt, faqja me bashkë. E që është zotë Rizika, ju në falenderoj për këtë paraqitje të drejt për drejt dhe për të gjitha informacionat që i ndohet me shikuesit e televizionit të shtatë. Faleminderit edhe ju. E si që paralajmërova edhe në fillim të emisionit frontal, i ftuar në studio është Sy Lukshini, ish ambasador, me cilin do të flasim në lidhje me raportin e Borrellit i cili është në dorëzim e sipër të shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. I nderuar, mirë se vini në frontal. Faleminderit për ftesën. Fillimisht patëm një deklaratë të zëdhënësit të Bashkimit Evropian sot, i cili tha se nuk duhet spekuluar në lidhje me kohën se kur ky raport do të dorëzohet shtetet anëtare, e gjithashtu deklaroi se është një çështje ndër institucionale. Siç duket, kjo deklaratë vije pas asaj të zëdhënës kryeministrit Besnik Bislimi, i cili ditë më parë tha se ka rekomandim pozitiv sa i përket këtij raporti dhe se do të rekomandohet të largohen masat. Si e shihni këtë deklaratë stanos? Nga një, për fillojnë do shtë mënyrë të pazëgënshme, Bashkimi Evropian është një organizatë shumë komplekse dhe shumë e komplikume dhe kam përshtypje si kur Bislimi se ka kuptu krejt mekanizmi, metodologjinë si punan dhe shpesh e thojnë me ironi diplomatët që në Bashkimin Evropian njerëzit që punojnë 4-5 vite largohen me shumë paqartësi. Çfarë duhet të them? Për pas që është një organizat komplekse, unë mendoj që qëndrimi i Bashkimit Evropian, kërshi Kosovës duhet të pranojmë edhe pa amnistu asë ndo një gabim të qeverisë vendore, unë mendoj që ka qenë asimetrik dhe ka qenë të qëndrim jo korrekt. Unë mendoj që Bashkimi Evropian është vonuar, sidomos pas referendumi që mbajt në prill, por mendoj që ekzekutivit, konkretisht të Bislimit dhe të tjerëve, dhe gjithë drejtuesve të institucione, ju të kanë më shumë se sa të flasin, të lobojnë në qendrat ndërkombëtare, ose respektivisht në vendet kryesore të Bashkimit Evropian, sepse informacionet nuk janë edhe aq inkuadruar si sa thot Bislimi. Për ndryshe, informacionet janë jo dhe shumë të mira. Bile flitet që brenda Bashkimit Evropian janë tri qëndrime, një qëndrim që këto masa të vazhdohen, qëndrimi tjetër është që këto masa të hiqë në njërë graduale dhe një pakicë vendeve që përkrahojnë heqin e tyre. Kjo nuk kupton që edhe në këtë muaj vapës për cëlluse, drejtuesit e institucionit duhet të kenë takime bilaterale, sepse ju e dini shumë mirë që në Bashkimin Evropian shpesher vendimet të kondicionohen nga qendrat e tyre nacionale, kombëtare. Dhe më thonë, kjo të rëkonë që ne du të angazhomi të vendet të sikur Gjermania, Franca dhe vendet të tjera që janë ma me pesh aty, dhe kjo nuk kupton që edhe diplomacia, kjo nuk kupton që edhe diplomatët tonë, ambasadarët tonë, du të lëbojnë shumë dhe të kenë kontaktet të vazhë, ju kenë kontaktet, se ata kanë, por du të jemi në kuptimin diplomatik të jemi më të angazhuar, si e thojnë në Tiranë, më të impenjuar në që të ndikohet për ndryshimin e këti pozicioni që dorën e zemër, për si edhe që bënë Serbia kërshi Kosovës, është një qëndrim jo shumë ferë ndaj Kosovës. Kjo përgjigje e stanës pas deklaratës e zotri Bislimit, a tregon që ekziston një lloj tensioni mes qeverisë Kosovës dhe Bashkimit Evropian, edhe është një sinjal se raporti me gjithat nuk do të ketë përmbajtje si që deklaroj zotri Bislimit?
Edhe unë jam skeptik se i për këtë raporti, ndërka që deklarata e Stanës të rëgën që në komunikimin mes qeverisë Kosovës dhe Bashkimit Evropian ka pas tensione. Dikun, ndoshta dhe mund të japim të drejtë edhe njerës edhe të palis tjetër, por duhet të pranojmë që qëndrimi i Bashkimit Evropian shpesh herë ka qenë si kur 22 vendet nuk në njëvën dhe 5 vendet në njëvën. Shpesh herë qëndrimi ka qenë ka qenë në përputhje me zhvillimet në teren. Për shembull, pas Banjskës, të vendosës Kosovës sankcione, ose masa ndëshkuese, si është në gjuhën zyrtare të Bashkimit Evropian. Edhe për shkak të dërgimit të kryetarëve atje, unë mendoj që është jo e drejtë. Në anën tjetër, ajo zhurma që po bëhet që gjoja ka represion në veri, kjo është një lloj viktimizimi standard që në politikën serbe nuk e hasim sot, as para 10 viteve, po është standard për dekadë dhe ka qenë një metodologji ose ka qenë një formë të tillë që edhe Milošević kur ka dashur ta godas Kosovë, gjithherë ka luajtur rolin e viktimës. Unë edhe për Stanën, edhe për Bashkimin Evropian kam një zgjidhje kreative, si thonë ata. Mirë, me që masat e Kosovës nuk po pëlqejnë. A bën një reciprocitet? Çfarë përdor Serbia ndaj shqiptarëve të Lugin, ti përdorim të njëjta të masa. Nëse Serbia për shembull i çë regjistron shqiptar, i pasivizon adresat, nuk i lej me hyn punë, i arreston në mënyrë arbitrare. Po e bëjmë ne me që kanë masat Serbia që ka aqë demokratike, dhe më qëndrimi asimetrik. Në anën tjetër, të mbëllësh bankat e një shtetë tjetër, një valutë të tjetër, kjo nuk do menë që është një akt legjitim. Mirë, qëfar do të thënë të Stanë dhe Bashkimi Evropian, nëse ne vendosim të lëshojmë targa për të tovëm, gostivarin dhe të fusim edhe tjetë. Dhe më thënë, këtu nuk dënë dhe një interpretim të gjatë, por unë mendoj që krejt kjo metodologi e qëndrimi të sjellë se qasjes së Bashkimit Evropian ka për qëllim dhe më thënë të ruaj, të mbjërnbaj një loj status quo, të mos zilë asgjë. Jemi afer 14 viteve, po të pak të në 13 viteve që po e bënë Bruxelli dialogun. Dhe ako ma diskutojmë, a du të hapët ura mbi ura të hapët mbi lumina Iber apo jo. Dhe më në Bashkimi Evropian po dëshërën të ndjek një dinamik të rheqëm ose këput, dhe më thonë, të vazhdojt. Tullim edhe të bisedojmë njërë të pavarë. Cilë është bilanci i punës dhe i angazhimit të Lajçak? Farë asgjë. Dhe më thonë është humë ko, është bëmë me pompozitetaja e famshmja marveshja e orit, asgjë. Dhe më thonë, po pse? Unë me dhe që Bashkimi Evropian po e të lërën Serbim që në një anë të ndërtoj një qëndrim agresiv. Se ndaj Kosovës dhe në anën tjetër me retorikën që gjoja është për dialog. Një gjë duhet të dimis, Kosova është interesuar për pas dhe eskalim të situatës. Këtu më vjen keq që duhet të përsërisim. Eskalimi situatës i shkon në favor vetëm një pale, a serve lokal jo, vetëm Beogradit. E përmandot një zgjidhje që po e quani ju, një propozim që do t'ja bënit Bashkimit Evropian, mirë po ne kemi parasysh që BE-ja nuk e ka pasur gjithmonë qasjen e njëjtë ndaj Luginës, ashtu sikur se edhe për veriun e vendit. A mendoni që një qasje tillë varet për shkak të vendimarrjes brenda Bashkimit Evropian? Pasi që edhe në fillim të intervistës se përmandot që vendimarrja është më komplekse dhe ka institucionet cilat kam përgjithsi të ndryshme. A është kjo qasje BE-s për shkak të vendimarrjes apo për shkak të qëllimeve politike? Nuk du të harrojmë që edhe në brenda Bashkimit Evropian ka një kategori vendeve që i konsiderojnë që Kosova, jo Kosova, po Shqiptarët kanë marrë shumë. Sepse realisht në një shekullë më tej për Shqiptarët kanë qenë të shtypur edhe në Maqedoni, edhe në Serbi, edhe në Maltezi, edhe në Kosovë, dhe për një moment faktori shqiptar është këtu dhe tani shihet që faktori shqiptar është i pati kalushëm. Dhe par këtë dioptri tash Serbia me aliatët e vetë që ka edhe në brenda vetë BE-s, provon dhe më thonë të ndryshoj pozicionin. Nuk du të arruar që për shemëll
Hungaria ka një qëndrim shumë rigjit dhe nga njerë, më afër është me Koreën edhe me Rusinë, si sa, do më thonë, me Bashkimin Evropian, dhe kjo është tragjike, sepse Bashkimin Evropian për Maastrichtit e këndej një vitin 1992, ka thonë që ne do të ndërë, jo ka thonë, po, ka etablu institucione për të pas një kohezion më të madhë edhe në rrofshin e politikës e mbranshme edhe në ndërkombëtare. Dhe ky pozicion, kur quhet një Francë, e njef Palestinën, por nuk e njef një shtetë brenda kontinentit evropian, kjo të regon që jo vetëm që ka divergjenca mbranda BE-s, por brenda BE-s ka vende që në fakt me pozicionin e tyre që ndjekin ndaj Kosovës, në fakt i ndihmojnë politikës e rusen në Ballkan. Dhe gjitha këto e komplikojnë. Në anën tjetër, edhe për raportin e Borrellit, kthehemi të jemi më konkret që e that ju. Edhe aty duhet mirë vendimet me konsenzus. Dhe sinjalet janë nga brenda BE-s që nuk ka shumë dakordsi për këto masa, sepse do të ishin të lumtur, po ka pas zëra që edhe mas dështimit të referendumit që kryetarët e komunave në veri të japin dorëheqje dhe të marrin edhe një herë zgjedhjet nga fillimi. Domethënë, thjesht ajo metodika të cilën dëshiron Beograd të marku, ka disa vende që po dëshirojnë ta implementojnë si qëndrim të Bashkimit Evropian. E kam thënë dhe po e përsëris edhe një herë. Zgjidhja më mirë e problemeve në rajon është që ne të mos merremi me Serbinë, por Bashkimi Evropian të koncentrohet më shumë te 5 vendet e BE-s, të njohin Kosovë, të hapë perspektivën e Kosovës për integrim në Bashkimin Evropian, të hapët perspektiva e Kosovës për NATO, atëherë ju do ta gjeni Serbinë duke vrapuar në Bruksel dhe drejt Prishtinës, aman tuli me të normale. Po pse nuk po ndodh një gjë e tillë? Për shkak që kemi parasysh që edhe Bashkimi Evropian është i koncentruar në dialog me Serbinë dhe shumë i interesuar që të zgjidhë këto çështje, veçmë sa i përket çështjes së asociacionit. Kemi parasysh që ka deklarata në vazhdimsi ku kërkon themelimin e asociacionit. Po, dëgjoj, mos harroni se Serbia është një shtet që është brenda strukturës së Bashkimit Evropian, brenda sistemit ndërkombëtar, në fakt është në procesin e integrimit evropian para nesh. Ka natyrisht edhe ala të ndryshëm dhe ju mos harroni, duken kohë të larta, por në politikë nuk janë. Janë këto vende të Bashkimit Evropian në vitin 1996 kur e ka njohë Serbinë e Miloševićit pa asnjë të drejtë shqiptarëve dhe ishte i vetmi popull në kontinentin evropian që nuk kishte të drejtë për media, për shkollë, për arsim dhe vendet e BE-s e njoftin. Domethënë, real politika nga njëherë është e pamëshirshme. Dhe unë mendoj që njerëzit, por shtetet caktuara ndjekin agjendat e tyre ekonomike, politike dhe mbi këto premisa nuk shohin ndonjë interes të drejtë për drejtë dhe nisen edhe nga ky parim që mirë, nuk është kesë ndoshta edhe të ndëshkohet edhe pala me edop, por nuk du të harrojmë, nëse shpesh flasim për të kalumën e veneve tjera, për shemëll, edhe në luftën e dytë botërore. Një gjithë nuk du të harrojmë, sepse në Bashkimin Evropian kanë dëshirë që neve të në thonjë e kemi bërë një gjykatë dhe këtu po bëjmë balafaqim me të kalurën. Unë i di që ushtria serbe është larguar nga ky vend, por jehona e dhimbjes së shqiptarëve të përndjekur me dekada nuk mbaron me tërheqjen e trupave në qershorët vitit 1990. Shqiptarët thellë në staturën e tyre, edhe si komb, edhe si familje, nuk ka familje që shprejkë dhe ti kur e marrë një qëndrim ndaj Serbisë, ka që tolerant edhe kur ndërhyn Simbajnska me forcat armatosa, kjo për shqiptarët e Kosovës është pak jo e trishtushme, po absolut e pa konceptushme për gjitha partit politike. Dhe mbi këtë bazë, unë mendoj që Beogradi është amnistu më të përse që duhet, sepse në fakt, vetëm javën e kaluar, Bashkimi Evropian është deklaruar qartësi se Serbia është duke shkelur marrëveshjen e arritur në Bruksel, duke thënë se është duke penguar Kosovën antarësimin në organizata ndërkombëtare. Çka po e bën aq të vështirë deklarimin e tillë të BE-s karshi veprimeve të Serbisë, përderisa për Kosovën në vazhdimsi ka kritika? Po ndëgjani, tash BE-ja është ndërmjetëse në këtë dialog. Tash ndërmjetëse i ka 5 vende që kanë qëndrim
e përmendat më herët e kam, si të thuash, edhe të formësuar edhe me shkrim, që këto 5 vende nuk kanë luajt një qëndrim neutral ndaj Kosovës, po kanë mbajt një qëndrim që herëherë ka qenë ngjashëm me Korenë, me Kubën, me Iranin, me Venezuelën, me Rusinë. Dhe kjo është për të ardhur keq, sepse ka pas efekte negative në 3 rafshe, kanë dëmtu Kosovën, e ka fuqizu pozicionin rus për ta pengu etablimin e suksesshëm të perëndimit në Ballkan, përkatësisht edhe në Kosovë, dhe e ka zbe reputacionin dhe imazhin e politikës së jashtme në rafshin ndërkombëtar. Dhe duke pas këtë divergjencë brenda vetit, brenda këtij trupi, është vështirë të ndërtohet një qëndrim më konkret ndaj Serbisë. Dhe unë shpesh them, nëse vendet e BE-s në vitin 1990, kur nuk ka pas Union Evropian, kur nuk ka pas Maastricht dhe politikë të përbashkët të bashkimit evropian, i janë bindur një komisioni ad hoc të Badinterit. Ndërkaq sot, kur kemi në vitin 2010 vendimin e GND-s që Kosova është shtet dhe nuk i ka shkel të drejtën ndërkombëtare, kemi 5 vende që sillen me një lloj prepotence, ndërkohë që vendimi i GND-s është një institucion shumë të lartë të KB-s. Dhe kur e sheh njeriu këtë fotografi, e sheh që bashkimi evropian është shumë heterogen në pikpamje politike, ekonomike. Pra, dhe, si që po thoni jo, bashkimi evropian vëpron më shumë karshi qëndrimeve të ndara politike, se sa proceseve teknike të cilat ka njësër mes shteteve. Për shembull, Kosova dhe BE-ja kanë mësuar marrëveshjen kontraktuale në bazë së cilës do të shtrohet rruga drejt bashkimit evropian. A konsideroni që marrëveshjet e tilla dhe zbatimi i tyre do t'u hapnin rrugën Kosovës në bashkimin evropian edhe nëse do të kishte papajtueshmëri politike? Ju keni të drejtë, por unë e di që edhe kur është mbajtë samiti Selanikut, po vlasë edhe ka pjesa shkencore. Të gjitha parashikimet ishin që mbasë ndoshta edhe në formë pakete e rajonit të inkuadrohet në BE me 2018 në kuptimin e përfundimit të luftë ose në 2014 në 100 vjetorin e luftës së parë botërore. Dhe nga Selaniku janë 21 vite. Ndërka që nga rënja murit Berlinit janë 35 vite. Unë mendoj se parë nga kjo perspektivë, procesi integrimit edhe të Ballkanit Perëndimor ka ecë me ritme tepër të ngadalshme. Dhe ju keni mas luftës së Kosovës, që 25 vite keni vetëm një kraci të antarësuar. Dhe më thonë, BE-ja është treguar pagës më tepër se që duhet rigjide, sepse vendet e Ballkanit, si gjeografi, si demografi, nuk paraqesin ndonjë rrezik ose ndonjë destabilizim për bashkimin evropian. Sepse nëse bashkimit evropian i pëlqejnë mjekët nga rajoni dhe nga Kosova, ekspertët e IT-s, atëherë ku është problemi? Dhe unë mendoj që do të ishte e shëndetshme edhe për bashkimin evropian, por edhe për vendet e rajonit, sepse klausat politike, elitët politike, edhe në Kosovë, edhe në Serbi, edhe në vendet tjera, nuk do të mund të sillen sikur sillen tani. Për shembull, dhe mënyra si sillet për shembull Beogradi me atë fartubimin panserb me serbët e Kosovës e të Bosnës, tregon që në Serbia po lufton në mënyrë permanente, me njërën nënë të thotë jam për dialog dhe për paqen, në nënë tjetër ti rënoj tri elemente. Ta rënoj Dejtonin, ta rënoj Ohrin, ta rënoj edhe marveshin e Kumanovës. Dhe nuk është rastësisht që flitë shpesh për atë konceptin platformë politike të botës serbe. Dhe Serbia nuk është ta që naive për të mendu që mund të përdorën tani metodat që ka përdorë Miloševiqi, por po i përdorë metodat të tjera. Dhe nëse vazhdojt me këtë logjikë, kjo mund të ketë reakcion edhe në Kroaci, edhe të shqiptarët e tutje. Bazuar në këtë që po e thoni, a prisni që përmbajtja e këtij raporti të Borrellit të jetë pozitive apo jo për Kosovën? Po të isha politikan, sigurisht që do e thoja po. Po nëse nisim edhe nga parimi i studiusit,
dhe mënyrë pavarë, unë mendoj që duke pa që nuk janë heqë deri më tani, unë jam skeptik pak për mundësinë që të hiqin këto masa, sepse vërejtja e fundit në kanalit diplomatiki ka qenë që masa që janë marrë dajt dinarit, bankave ilegale serve dhe disa aksionet të policis, ka pas gjojat një lojë, si thuash, de eskalim, por unë nuk i kam qartë krejt qëfar në kuptohet me këtë de eskalim, sepse nëse gjinden për çdo ditë armë, municion, pajisje ushtarake në për çdo cep dveriut, kjo të regon që dikush du të abartat për zidhë. Dhe unë mendoj që këtu vërtet që Serbia ka fut këtë arsenal, por kjo të regon do më dhonë që edhe këfori nuk ka qenë shumë i vëmendshëm. A konsideroni se masat e Bashkimit Evropian, të cilat janë vendosur që një vetëm më shumë, kanë dëmtuar Kosovën politikisht apo kanë pasur edhe ndikim konkret me projekte të ndryshme? Për shkak se për shembull ka pasur deklarata të përfaqësuese të Parlamentit Evropian, të cilët kanë thënë që ka pasur ndikim, mirë po masat nuk e kanë ndikuar direkt qytetarin e Kosovës, pasi që edhe pa këto projekte ata do të mund të vazhdojnë tutje. Si është ne jo? Të bëhem i sinqert, tash për me fol për masa kështu për efekti ekonomik të projekteve, duhet me pas listën e projekteve. Por Bashkimi Evropian me këtë masa e ka dëmtuar imazhin e Kosovës, dhe mos harrojmë mos pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës në fakt është mas ndëshkuese pikërisht për këtë, dhe unë po habitem çfarë duhet ta ndëshkojë Kosovën më tutje. Pra ju konsideroni se mos antarësimi në Këshillin e Evropës është vazhdimsi e këtyre masave të vendosura nga Bashkimi Evropian? Absolut. Dhe unë mendoj që mos pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, që është një padyshim një humbje madhe për Kosovën, unë mendoj që është pikërisht në vazhdimsinë e masave që kanë ndërtuar Bashkimi Evropian dhe Kosovë. Dhe po e them edhe një herë, janë asimetrike. Dhe po e them edhe një herë që barra, e thënë Shqipëri, ne nuk i përdorim këllçe. Kosova është shtet i ri për të pranuar gjithë këtë barrë, për të pranuar një gjykatë speciale, një etnike, ku ti mund të shkosh në gjykatë dhe thuash vetëm shqiptari ka bërë dëmë, nëse thu për serbin të gjykatë si s'na interesan, dhe ti nuk mund të marrësh luftën e Kosovës dhe të ndash, kështu se nuk është shalqi, aja ka një farë konteksti kohor dhe politikë dhe luftarak, në nën tjetër ti kërkosh Kosovës në këtë rrethana kur ke një agresion diplomatik, ekonomik dhe një agresion edhe ushtarak, madje të Serbisë, ti kërkosh pashtu tash të krijosh edhe një asociacion, një etnik, i cili do ta luftoj Kosovën nga mbrenda, sepse gjërat janë shumë të qarta. Ky asociacion bëhet për ta forcuar Kosovën apo bëhet për ta luftuar nga mbrenda? Unë mendoj që bëhet për ta luftuar nga mbrenda. Në këto rrethana, duke marrë parasysh gjitha reagimet e BE-s, veprimet dhe pasojat për Kosovën, si ishin reagimet e qeverisë? Dhe a mendoni se do duhej të vepronte ekzekutivi ndryshe në ndonjë pikë që një vetë? Unë mendoj që ndoshta në veri, bilet paktë me Amerikanët do duhet të kishte një koordinim më të madhë. Ndërka që sa i përket si negociator, ju më bët një pyti konkrete dhe përgjigjen po jap edhe konkrete. Unë mendoj që negociatori ju në bislimin në përshtypjen time, në optikën time, nuk ka qenë shumë i shkathë. Nga njëherë kisha përshtypjen ose po luan me fjalë ose nuk po e kupton tërë procesin, dhe është diçka tjetër ti jesh akademik sepse thonë që është profesor i mirë dhe nuk e kontestoj këtë, por politika, diplomacia është një art në vete dhe unë mendoj që nuk ka qenë një negociator i shkath dhe mbi gjitha këto gjëra kërkojnë edhe një lloj kontinuiteti në nivel të ekspertëve. Dhe gjuha e komunikimit edhe me ojë që mbrenda, edhe me ekspert sa kam dëgjuar, edhe mënyra me Bashkimin Evropian, nuk ka qenë krejt gjumë të manë e nivelit diplomatik. Dhe më dhënë, unë mendoj që Kosova ka pas nevojt të ketë një ekspert më fleksibil, më diplomat dhe më kompetent në çështje dialogut. Sepse këto gjëra nuk janë aqë thjeshta sa që duken, por vërtet kërkoj një ekspertiz të sakt dhe kërkoj një gjumë të shkallë diplomatike. Mbi këtë bazë, unë mendoj që ajë nuk i ka përmbush
premtimet, nështë që ka dhënë, por në fund është vendim i kryeministrit, ka e cakton, por në optikën time është më ullë se Edita Tahiri që ka qenë më herët. Pra, konsideroni se në kuadrë të dialogut, Kosova është dëmtuar pikërisht për shkak të përfacimit që ka pasur në Bruxelles. Jo, nuk do të thajë se... Jo, ekskluzivisht, mirë po ka pasur ndikime dhe... Por, unë mendoj që mu nuk më pëlqen së fundi edhe qëndrimi i Bashkimit Evropian. Sepse, dëgjoni, sidomos nga viti 2020, ka një ndryshim të pozicionit të Bashkimit Evropian në një të pashpjegueshme. Deri atëherë, ka ekzistu një linjë në të cilën është qartë. Ky dialog do të na çojë të njohje ndërsjellë dhe ky dialog do të përfundojë me një marrëveshje që nuk kupton ligjërisht të obligueshme. Nga njohja është jek, nga marrëveshje ose nga koncepti për një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të obligueshme, po ashtu është hecur dorë. Dhe ti nëse heq dorë nga këto dy qëllime madhore, për çfarë do të diskutosh? Do të diskutosh sa centimetra do të më qenë ura mbi lumin e ibër dhe a duhet të tërheqet këtë vit apo vitin tjetër? Ose të diskutosh a duhet të jetë dinari brenda Kosovës apo jo? Dëgjoj, nëse na kanë një vendet e Bashkimit Evropian shumica, unë mendoj që moneda një vendi është çështja e sovraniteteve. Në anën tjetër nuk kam dëgjuar le del një ekspert, se unë mendoj që jam një lloj eksperti i Bashkimit Evropian, me që kam bërë studimet e PhD-s në Gjermani për BE, atë në le të më del një ekspert dhe të më thotë që aplikimi i monedës euro po shkaktoi kja krizë humanitare. Kjo është, domethënë, më tepër se ironi, është tallje edhe është jo serioze. Sepse po të ishte kështu, përfaqësuesit serb të listës serbe në kuvendin e Kosovës nuk do të merrni miliona euro nga Kosova, sepse do të thonin që kjo na shkakton probleme. Domethënë, por ajo është një lojë serbe për të nxjerrë gjithherë diçka në fund dhe mos harroni, kjo është pjesë pako e politikës serbe e cila provon të thotë që çdo gjë është në Kosovë e përkohshme dhe rikthimin e monedhës dëshirojnë të interpretojnë si këthim i një pjese të sovranitetit dhe të idese ja gradualisht një përkëthemi, nese do këthemi me ushtri, do këthemi me para, me këtu. Dhe unë mendoj që moneda serbe nuk ka çfarë kërkon në brenda teritorit Kosovës, ashtu si nuk ka qa kërkon moneda serbe në kuptimin si valutë zyrtare me odhe, sepse moneda qarkullojnë brenda Shqipërisë ose vendeve të tjera. Pastaj, nuk kanë që ka kërkojnë targat e Serbisë më brenda teritorit Kosovës në kuptimin me lëshu Serbia, sikur që edhe ne nuk mund të lëshojmë targa për Luginën e Preshevës, nuk mund të lëshojmë targa për Shko pas Kumanov, sepse atër dhëtë bëhen një farë gjëroldia dhe unë që ditëm si guxon dikush në BE të shtrangë si dilema se edhe 25 vjetë mas përfundimit të luftës du të kemi kujdes edhe për këtë strukturë paralele që kalion Milošević edhe për tjerën tjerën. Unë me dhej që serbet du të ikzojnë të drejta. Dhe le del dikush që me pakon atë i saurit dhe të thotë qëfar janë të drejta që ju mëngojnë serbet. Dhe mos haroni, ne kemi 3-40.000 serbë në veri, kanë të drejten për të zjedhë kryetarë të tyre, komandantin e policisë, gjyqtarët, kanë universitetin. Tash, unë e di që dëshira serve është që mos e egzistoj Kosova, por deri sa të jemi gjallë ne, ajo do të egzistoj dhe për këte jemi krenarë dhe për këte janë flijuar brez pas brezë shqiptarë dhe për këtë ka investuar dhe bashkësia ndërkombëtare, prandaj ne nuk mund të heqim galeria jonë, vetëm se këtë e dëshirën Beogradi. E qartë. Zotëri Ukshinu, ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit Frontal sot. Faleminderit. Ju falenderoj edhe juve shikues të nderuar që ishit me ne për gjatë një ore në emisionin Frontal. Mirëmbëçje.